Tela, të tani, muri Basha në telefon. Do të nuk ka për të marr, po të muri, çfarë do i thoje? Të vazhdoj. Thuaj çfarë do i thoje? Të vazhdoj të prodhoj video duke ngrënë byrek. Jo më e hodhi byrekun. Sepse ne jemi sot në një situatë të tillë, pra gjykata mori një vendim. Të kthehemi sikur gjykata do të merrte vendimin dhe të ecte. T'jam bante bulën po te Basha. Grupimi i zotit Berisha, rifemelimi, do vazhdonte jetën siç ka bërë këto 3 vite. Do hynte në garë, do merrte pjesën e madhe të votave të opozitës. Do detyrohej të bënte koalicion me Ilir Metën apo me dikë tjetër, pra e kishte rrugën të qartë se çfarë do bënte, do i vinte një emër të tjetër partisë. Lulzim Basha, pa vulën dhe pa logon, është askushi. Grupimi që mbështet zotin Basha, pa vulën dhe pa logon, janë në ajër. Pra nuk kanë asgjë, nuk kanë asnjë pasuri. Nuk janë nxjerrti këtë. Nuk janë për logo, më janë për disa qendrime. Janë preç. Po çe di për logo? Janë, logo janë, s'kanë janë, për shëditë. Janë për pjesa, pjesa më e madhe, pjesa më e madhe. Pjesa më e madhe atyre 100.000 vetave që ne pam në zgjedhjet e 2023-shit. Shohë gjuhën, dëgjojmë. Shkuan mbas PD-s për byreqe, për shkuan lerë, nëse nëse të intereson bashkëtorë opozita, përdor një gjuhë bashkuese. Nëse të intereson, vazhdo se ti je i lirë. Thosh çat duash. Okej. Po thoja tjetër gjë, bret. Po thoja që 100.000 votat e PD-s deri sot zyrtare në zgjedhjet e 2023-shit mund të lexohen si vot e një grupi njerëzish që nuk e do Sali Berishën për kryetar të PD-s. Vot e një grupi njerëzish që mbështet idetë dhe parimet e zotit Basha. Dakor? Dhe brenda PS-s mund të ketë njerëz që se duan Ramën për kryetar të PD-s. Por po them, zoti Basha dhe gjithë grupimi i tij, pa logon dhe pa siglën e PD-s, janë një forcë e dobët, po modeste, e paprekshme, sepse e kishte dhe arriti një përqindje shumë të ulët. Dakor? Ky është realiteti që ne shohim. Tani, edhe financimin, a, se duhet arroni. Patjetër, pra, mbështetje mediatike, financim. Tani zoti Basha, nëse ai do të krijojë një parti të re, do jetë si zoti Shehe që ka krijuar një parti të re, por nuk do ketë mbështetjen mediatike apo edhe të publikut, siç e ka pasur deri më sot. Dakor? Tani, Siro do ketë fort patjetër. Ato 100.000 votat. Nuk është e lexuar në 2023. Ka thënë kush jemi një vit para zgjedhjeve deri sot. Po ke dëgjuar njëri si sigurisht jo, folin në set. Sigurisht në set. Që PD-ja ka nevojë patjetër për ato 100.000 votat dhe shumë më tepër se sa ato për të shkurtuar diferencën apo ka nevojë për çdo lloj vote. Patjetër, po them, mund të jetë kundër. Po them, ato 100.000 votat ishin të lexueshme si vota në siglën e PD-s, dakor? Këto 500.000 votat e tjera ishin votat opozitës, po prap në emrin e rifemelimit, Partisë Liriste e grupimit tjetër. Dakor, po, patjetër që ka nevojë për këto 100.000 votat. Patjetër që baza e ka shumë më të thjeshtë për të implementuar në PD. Problemi është se si do zgjerohet kjo gjëja. Dhe idetë e zotit Basha tash që prap edhe sot fliste në Partia Demokratike, partit në parimet e Partisë Son Demokratike, nuk mundet dot bashkë me zotin Ali Be, janë të dy të shpallur në ngrata tashmë në PD. Pra ata të dy o do vazhdojnë rrugën e tyre me aq njerëz sa i mbështesin, o do ja tashohen një forcë tjetër, por o do krijojnë një forcë tre, por ata të dy e kanë pamundur në çdo formë që t'i tashohen partisë së tyre. Po nga grupi që mbetet rreth rrotull Bashës, mund të ketë ndonjë që largohet tani, ata deputetë se pastaj këtu nis problemi i madh. Ti thonë ti pranon këtë. Nis problemi i madh, sepse nëse un them që baza poshtë edhe mund shkrihet dhe të afrohet, këta nuk do afrohet. Tu lart ka një problem. Ka problem aktualisht në grupin e rifemelimit, sepse për 9 muaj ne kemi zgjedhjet. Dhe të gjithë njerëzit atje kanë karrierën politike të parën, pra kanë emrin e tyre në listën e deputetëve. Fitojnë apo sfitojnë zgjedhjet. Tani, nëse ti do të marrësh disa deputet të zotit Basha, me premtimin që bashkohuni me ne se do të keni emrat në listë, këtu mund të krijojmë problemet brenda PD-s. Dhe këto janë problemet reale. Këto janë problemet reale që mund të ndodhin në rifemelimit. Këto janë probleme që kanë nevojë për një lider. Do marrin më shumë diskutim se ne po diskutojmë momentin e parë sot.